Ne duhet të luftojmë për arritje tona, dhe këto arritje që natyrisht i kemi arritur së bashku, dhe si që tha edhe Luigi, rinia ka një rol shumë të rëndësishëm për të luajtur, ju keni një forcë të madhe, por një forcë e cila duhet të përdoret. Dhe ndë njëherë, kur eci në për Tiran, mendoj që nuk ka një angazhim të mjaftueshëm nga rinia, nga organizatat e rinore, nga shoqëria civile, që vendi të ecë për para. Politika është më e mirë kur komplementohet nga një zë i fort i të gjithë qytetarëve. Duhet ketë qarkullim elitash, me qira fjala dhe në Shqipëri kjo pothuajse nuk ndodh fare, kështu që ka hapësirë që ju të përfshiheni, ju të rinj, jo thjesht të ndërroni për të migruar, për të larguar nga Shqipëria, por që të përpiqeni me të vërtet që të përmirësoni këto gjëra që ju i keni në Shqipëri, dhe Shqipëria ka shumë gjëra, ka plot gjëra. Do të thosha madje që Shqipëria në shumë aspekte është e bekuar, është një vend që e ka bekuar Zoti, ju ka dhënë bukuri të papara natyrore, burime shumë të mira, po keni edhe një potencial të madh. Unë vi nga Vjena dhe mund t'ju them që sidomos në Vjenë ku ka shumë krimtari, kreativitet, disa nga artistët më të mirë të skenave vieneze nga Enopeçi në balet ose Ermanela Jaho në opera dhe të tjerë, shumë prej tyre pra janë shqiptar. Kështu që ka shumë talent, talent shqiptar në fushën e artit, por talenti ekziston edhe për te artit dhe ai duhet që të përdoret, duhet përdorur ky talent në të gjitha fushat e jetës dhe kjo është dëshira ime që ju të jeni sa më krijues që të jetë mundur dhe ta përdorni këtë imagjinat dhe këtë potencial që keni për të kontribuar për këto gjëra që ju i keni tashmë në Shqipëri, sepse Shqipëria është në një pozicion më të favorshëm në krahasim me fqinjët e vet në rajon, ju nuk keni konflikte etnike, ju nuk keni konflikte fetare, ju nuk keni dilemën mes lindjes dhe perëndimit, siç e kanë vendet e tjera në rajon, po këto janë avantazhe madhore, por ama duhet të përdoren për të mirën e vendit në mënyrë që të ecet për para dhe unë jam i bindur që Shqipëria do të arrijë që të bashkohet me familjen e BE-s.